ofrojmë qytetarëve kandidatët cilët janë për ta dhe vinë nga ta. Janë kandidatët cilët duan të shohin të jenë pjesë e komuniteteve të caktuara dhe të jenë përfaqësues më denjë të komuniteteve të caktuara. Pa tjetër që ka vlera Partia Demokratike, ka kandidat të shkëlqyer Partia Demokratike, pa tjetër që ka asete Partia Demokratike të cilët do jenë pjesë e listës, por është e hapur për çdo propozim i cili i sjell është në nderin e Partisë Demokratike për të kandiduar persona të tillë ose i shërbejnë kazus Partisë Demokratike për të qenë ata në listën e kandidatëve. Dakor, edhe e fundit me qënë se dy lajme qarkullojmë prej kohësh, disa edhe të pohuar në studio tona, apo edhe në koridoret e kryesisë kuvendit. Një, po ju ikin edhe ato deputet që keni, dy, keni nisur telefonata dhe mesazhe për të rrëshur deputet nga rithemelimi. Të një para... Qëfar ka të vërtet? E para nuk është e vërtet, ju e shkoni vetë, edhe qëndrimet janë publike dhe vetë deputetve, se presupozohet që kanë votuar për amnistin, edhe shpjegimet i kanë dhënë vetë, edhe kanë firmosur edhe për punën e mandatit Olta Gjaçkës, shpjegimet qapin vetë, nuk kam qëndrim për të. Po me qënë se jemi në këtë periudh joshje, listash, kalkulimesh, shiko, logo, vule. Edhe një, Partia Demokratike është predispozuar të bashkëpunoj me këdo.